Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. Tani do t'ju mësoj se si mund të punoni vetë një lepurush duke përdorur vetëm këto mjetet. Pra, duke i përdor disa nga këto telat me ngjyra, gjithashtu disa sy, ngjitës, një laps dhe disa gërshër. Pra, së pari, filloj me telat dhe do t'i marim dy të ngjyrës e njëjtë. Pra, më po i marë dy të ngjyrës vjollëse dhe me njërin prej tyre do t'a marim dhe do t'i fillojmë që ta përdredhim atë, rreth një lapsi. Kështu teli e ka marrë formën spirale dhe ka marrë formën e trupit. Kurse me telin tjetër, do të vazhdojmë që t'i bëjmë veshët dhe këmbët e lepurit. Do t'a palosim atë për zgjysa dhe do t'a presim. Së pari do t'i bëjmë këmbët. Thjesht po vendosi në pjesën e poshtme. Dhe më pas do t'i palos dy anët që t'i formoj këmbët e lepurit. Kështu pra u formua trupi dhe si që sheni mund të qëndroj në këmbë, kurse me pjesën e mbetur të telit do t'i bëjmë veshët e lepurit. Pra do t'a vendosim në pjesën e... Do t'a vendosim kështu. Dhe të dyja anët do t'i palosim në formë të veshëve. Pra e jep një formën që dëshironi. Dhe pasi kemi përfunduar edhe veshët, pra kemi fituar formën e trupit, e tani do të vazhdojmë që ta dekorojmë duke janë gjitur një hund, si dhe disa sy. Pra së pari, po i marrë ta sy të vegjët dhe po ja vendosë. Dhe më pas, po e marrë një loj pompomi të vogël, dhe këtë po janë gjithë si kur një hund. Po e marrë dhe një tjetër dhe po janë gjithë si kur një besht. Dhe kështu pra, pasi ngjitja është tharë, ne kemi formuar një lepur të vogël vetëm me këta telat me ngjyra të ndryshme dhe me disa sy dhe me një gjufk në vend të hundës. Ishte një punim shumë i thjeshtë dhe i lezeqëm dhe shpresoj ta provoni edhe ju. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos, me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës.